Të pak të 27 persona kanë humbur jetën dhe djetra të tjerë janë plegosur në një varkë sulmesh me bomba në Irak. 16 persona humbën jetën dhe afro 20 të tjerë janë plegosur në sulme në dy në Bagdad. Shpërtimet kanë do të rrjesh një kafene në lagjën të sadria të banuar me shumicë muslimane shiite. Tërka në një tjetër sulm, tre civil dhe një politës mbetën të vrarë, kur një bombë shpërtheu në një rrugë të mbushur me njerës në qytetin verjor të Musulit. Nuna sektarën Irak Ka njësur të shënoj rritje që është në muajnë pril, në bin një mjë persona raportojnë të kënë humbur jetën në këtë vënd, vedëm gjatë muajve të fundit.